këto përfundime në fushën e energjisë që sa po na dhatë? Janë reale, po. Këto janë ekspertët, janë real, janë ekspertë në fushën e energjisë. Mund t'i kemi emrat? Kë ata janë këshilltarë të mi, janë njerëz të cilët më japin materiale, po tani ai që i lexon jam unë dhe e gjithë përgjegjësia është e imja. Pra, por janë gjëra të pamohueshme, sasia e natës që konsumojnë, janë gjithçka është evidente. Pyetja e dytë ka të bëjë me, sezonin e ri parlamentar. Kam edhe dhëna tjera për to, po... Pyetja e dytë ka të bëjë me nisjen e sezonit të ri parlamentar. Si kreu e Partisë Demokratike, a mund të na thoni se sa firma janë mbledhur për ta bërë zyrtarisht Luciana Boçin kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Luciana Boçi është i emëruar nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike në atë funksion, dhe ai funksion do të kryhet nga Luciana Boçi. Natyrisht zhvillohen diskutime me të gjithë deputetët. Është një proces i hapur për debat dhe diskutime. Por Luciana Boçi është de facto dhe de jure kryetari i grupit parlamentar. Urdhoni? Edi Rama bën gjithçka kundër opozitës, por bën gjithçka pa sukses. Kështu që treni ynë nuk ndalet. Kjo është, këte fiksojeni, treni ynë nuk ndalet.